Përdhone na ka. Ha? Ta është një smetje me thot pus, pus, pus. S'më shumë as më mirë vesh në mërdhiti. Me na po, kur të nolet rryma, s'ka nevojë me dhezë llomën hiç, veç veç lojnë dhamt. Po, a? E, për me ma lshu njoni, ma kanë lshu njoni, na jem po të kallzoj. Ha. Erë po vjen njoni, ma pronën, i gatë 2 metra, vup, goja qele kish met, sa resë do kati krejt dhamt. Ha. A, thash, e hangër. Pe marrë edhe pe shty ka dole, thash që to lem na mu, e kum çu mas kamerave atje, pe thirri vllai, me thash njëse shpinë. Se u kry puna. Ti kom hyp me dy gojt, ja kom qitë një një minil kamerës me dy gojt, ndro zykshit. Ha. Ti kom hima të matë congla, fapi, fapi, fap, krejt dhamt ja kom zerë. Te musha xhepin, thash shefit, a më shumë herë, tha pu, e drejt të argjentori, thash që. Ha. Thash krejt pare me mi dhonë. Kur i qitin flok, tha vallahi, tha s'janë dukat. Qysh be s'janë dukat, jo po, jo, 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 s'janë, tha s'janë. Tha qoj pas kasarin. E, thash, pas ka zotin, pas ku me këqyrë, thash, bash, ku shumë qaj njeri? Shkova atë në kapel, pja nxjerr e ftimit, kur pe këqyri, Ramadan veshe sella vushtre. Ku qaj ma kanë shuna e, na me të pja. Ja ke zari qaj. Pa që s'ka të bashkë tore, për dek, ti që shehoj. Mirë. Mirë. Si pas feja, ka njerëz të meqëm në Kosovë? Ko, na jem, po, halo, s'um ka rastis me nejt me ta. Jo, a? Jo. E, budallej, a ka hiq? A psa, normal po të dukna? Mirë, stomlin ata kona hiq. A, kush pas ka kallzu? 4 vjet kom thith najmë. Po, a? Po, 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 po të shtirë me lo? Boll, vallo, ai njeri cigare me pi 4 vjet edhe të le me behone, ja, pa shti diçka ngoj se le, ja unë që min gjëm kanë do. E ka dhej drejt. Ka të kalon me behone? Sa po të dukna normal najmë po salloj. Jo, mirë e ki. Ah, është në rregull, 4 vjet fëmija, fillon më rrit. Qysh ka mojt nona me në dorë, aq të madh? Aj, ne, nona, më ka mojt edhe ma të maja të sa po nomi jam unë, me s'ja koj nonën. Ti me si koj gratë për atë punë. A mirë, s'po të vonoj ma shumë, me kaq pe përfundojmë intervistën. Të uroj që sa ma shpejt ta gjesh një nuse shqiptare, një çikë të re. Ha, be, ti shkon me mjell femnat në boshe, së kur hudra që i mjell njeri ja kip. Ta kisha mjell me na e ma bozin atë tre këtirë, edhe gjithë ditën më kështë po me cevë në dorë të i vadit. Po, a? Po, kisha marrë ato dhe në pej, që femnat e tjerë të tjerë. Një kisha marrë në pej, një në Frizaj, një në Gjilan edhe lakmi mbrëm kishte marrë. Veç ma mirë që s'është qështu. Se? Ka rebet kishin bo granimi të qu thëmin, shka thë Naimit, a ka mundësi një pip të miris me na jap? Kishin ndodhë, ishin bo shumë miria se kështë di cëlla është e jutja. Mirë, unë do të kujdesem me ta gjetë një çikë mirë. Këshër, Jaroni e ma gjonë për në qëta tre vena, ose në Pej, në Frizaj, në Gjilan, që tërka më së mushta. A shkojmë? Shkojmë. Hajt. Ka që që person të notën e një. Këtë përdhone në ka. Ha? Ta është një smetje me thot pus, pus, pus. S'më shumë as më mirë vesh në mërdhiti. Me na po, kur të nolet rryma, s'ka nevojë me dhezë llomën hiç, veç veç lojnë dhamt. Po, a? E, për me ma lshu njoni, ma kanë lshu njoni, na jem po të kallzoj. Ha. Erë po vjen njoni, ma pronën, i gatë 2 metra, vup, goja qele kish met, sa resë do kati krejt dhamt. Ha. A, thash, e hangër. Pe marrë edhe pe shty ka dole, thash që to lem na mu, e kum çu mas kamerave atje, pe thirri vllai, me thash njëse shpinë. Se u kry puna. Ti kom hyp me dy gojt, ja kom qitë një një minil kamerës me dy gojt, ndro zykshit. Ha. Ti kom hima të matë congla, fapi, fapi, fap, krejt dhamt ja kom zerë. Te musha xhepin, thash shefit, a më shumë herë, tha pu, e drejt të argjentori, thash që. Ha. Thash krejt pare me mi dhonë. Kur i qitin flok, tha vallahi, tha s'janë dukat. Qysh be s'janë dukat, jo po, jo, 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 s'janë, tha s'janë. Tha qoj pas kasarin. E, thash, pas ka zotin, pas ku me këqyrë, thash, bash, ku shumë qaj njeri? Shkova atë në kapel, pja nxjerr e ftimit, kur pe këqyri, Ramadan veshe sella vushtre. Thash, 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 ku qaj ma kanë shuna e, na me të pja. Ja ke zari qaj. Pa që s'ka të bashkë tore, për dek, ti që shehoj. Mirë. Mirë. Si pas feja, ka njerëz të meqëm në Kosovë? Ko, na jem, po, halo, s'um ka rastis me nejt me ta. Jo, a? Jo. E, budallej, a ka hiq? A psa, normal po të dukna? Jo, mirë e ki. Mirë, stomlin ata kona hiq. A, kush pas ka kallzu? 4 vjet kom thith najmë. Po, po të shtirë me lon. Boll, vallo, ai njeri cigare me pi 4 vjetë edhe të le me behone, ja, pa shti diçka n'gojë se le, ja unë që Min gjëm kanë do. E ka dhe drejt. Sa të kalon me behone? Sa po të dukë në normal në imposhë Ja, mirë e ki. Ah, është në rregull, 4 vjetë fëmija, fillon m'u rrit. Qysh t'ka majtë nona me ndorë, aq të madh? Aj, ne, nona, më ka majtë edhe ma të maja të sa po nomë jam unë, me s'ja koj nonën. Ti me si koj gratë për atë punë. A mirë, s'po të vonoj ma shumë, me kaq pe përfundojmë intervistën, uh, të uroj që sa ma shpejt ta gjesh një nuse shqiptare, një çikë të re. Ha, be ti shkon me, me mjell femnat në boshe, sikur, sikur hudra që i mjell njeri ja kipt. Ta kisha mjell me ma bozin atë tre këtirë, edhe gjithë ditën më kështë po me, me cevë në dorë të i vadit. Po, a? Po, kisha marrë ato dhe në pej, që femnat e tjerë të tjerë. Një kisha marrë në pej, një në Ferizaj, një në Gjilan edhe lakmi mbrëm kishte marrë. Veç ma mirë që s'është qështu. Se? Ka rebet kishin bo granimi të qu thëmin, shka thë Naimit, a ka mundësi një pip të miris me na jap? Kishin ndodhë, ishin bo shumë miria se kështë një cëlla është e jutja. Mirë, unë do të kujdesem me ta gjetë një çikë mirë. Këshër, Jaroni e ma gjon për në qëta tre vena. Po. Ose në Pejë, në Ferizaj, në Gjilan, që tërka më së mushta. A shkojmë? Shkojmë. Hajt. Ka që që person të notën e një. A bre punë e keqe që keme punu qëtu në qitë zyre për punësim, ymrin ma hangër, të li farë njeri, edhe kjo shkallë e papunësisë na ka ardhë, që ka, of. Oh, he sa ka të va veqin. Këshur sa aplikacioni mu ka bon, Hasani, Hidini, Nazimi. A është kush nen? Po, po, që erdha. Hajde, hoxhë, hajde. Jom hi, jom hi mas, nashta e shprish puna. S'ka lidhje, s'ka lidhje, hajde, urdhno, urdhno. Ha, dil, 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 urdhno, urdhno, urdhno. Po, po. Mirë. A moj, ta lodh, ta çka lodh. Po çfarë të lodhi, punë s'po ka marum, ku më lodh hoxha? Mirë, mirë. Mirë, çka keni ardhur këtu në zyrën tonë? Për çka? Për çka? Valla ju marr me hek një dham. Për për çka ju ardh? Ju marr për me lyp punë, me gjet punë. Me gjet punë? Po. Te na? Po, valla te ju. Shka më? Jo, jo, nuk besoj që të ka ra te na puna që të ka hup në ikon, të speshane. Ja, ja, s'po tham kështu më hup puna, ju marr me kërku punë, djalësha. Ah, me kërku punë, me kërku punë. E mirë, mirë. Kështu në rregull. Çka çka punon ti? Çka për shembull? Po, s'jam të punu kurgjo, për shta po tham ju marr me lyp punë, zotni, se s'jam të punu. O ti hoxhë nuk po të ves unë çka punon kështu, po më po di po. Çka kishe punu për shembull? Kisha drejtu banona. Çka be kisha punu, çka? Hej, ku ku për... Mirë, okej, hoxhë, dërgoma CV-n edhe u kry puna, s'është problem. Qysh më me pru Selvin këtë vakt, pa jenë veti ti. A, po ta hangshë ymrin ti, nuk po tham Selvin, po tregom çka ki të kryne për shembull ti. Valla i kom kry drut e dimnit krejt. Jo bre hoxhë, ngëm se jem tu keqkuptu me ty. Nuk po të ves kështu, po po të ves pe shkollës. A ke kry në shkollë? He, unë e bashkë me djemtë e mi e këna kry një shkollë, ama veç punimet e vrazhda i këna kry. Po, a? Tjerat, jo. Meremetimin garant tjetër kush. Mirë, hoxhë, kështu, a e njef internetin? Valla si figurë, se më të janë dalë ata në Gjermani, familjarisht. Veç kështu si figurë, e njefa. Tash i kallzoj. Mirë, e, emailën a pe çel ndonjëherë? Emailën valla e çeli verës ma shumë këtë bëhet nxehtë, veç mu ajros pak që na kalli. Në rregull, krejt përfu kështu, me anglisht, çka jeni? Djemt migjës, babat vllazën. Ë, Në rregull, hoxhë, a di çka? Ë, Del lista edhe Krejt listat, i listat i kena pre te shpia, s'ke mas një, krejt. Ja, po shihesh, ti edhe i pas ke shit drut krejt. Verës i kena shit, verës. Qashtu, një. Del lista në derë, aty e këshyra po del emni ajo. I lirë je, mund me shku. Për shta kena luftu. Po, a? Po, për me kon i lirë. Hajt. E, pas ke ftyrën e shtrigës, o, njeri, o, tri pa lidhje. Hajde nej, hajde nej, ik, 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 ik. Ç'kemi njeri, hej. Ti, ç'kemi ti? Valla shumë trip këke dhe ti si aja. Faleminderit shumë, edhe ti këke shumë dip. A? mirë, mirë. Hajde ju lutna, ma jepni emrin. Emri Leo Trim, ama Tringa më thrasin shkurt.